Kur unë kam folur dhe herë të tjera për ngjarjen e 21 janarit, një ngjarje që është pikërisht për turpin tuaj, partisë tuaj, por dhe të veprimeve, të mosveprimeve tuaja. Jozefinë, mos fol, se është turp për ty të përmendësh gardistët. Po le, more, le, se nuk më trego ti mua. Dhe e para, ka 15 vjet që pikërisht ky grup parlamentar flet për mua, për familjen time, për 21 janarin, për grupin e zjarrit dhe kush? Këta. Që është e turpshme, që grupi i zjarrit në Gardën e Republikës as nuk ka ekzistuar ndonjëherë, as nuk është në asnjë lloj strukture dhe organigrame, por është shpikja që bëtë ju për të devijuar gjithë atë ngjarje, atë situatë të turpshme dhe pikërisht ndaj meje, ndaj efektivëve të Gardës së Republikës, ndaj Gardës së Republikës, atyre djemve, burrave dhe grave që i baltosët me pa të drejtë. Dhe e turpshme edhe për atë që sot del këtu dhe flet për Policinë e Shtetit. Vërtet, unë do t'u them të gjithë kolegëve, por edhe të gjithë mbarë opinionit publik, në të vërtetë nuk ka ekzistuar kurrë një grup zjarri. Dhe ata që e bënë 21 janarin, janë përgjegjës kryesorë, janë pikërisht këta këtu. Këta këtu, që me veprimet dhe mosveprimet e tyre krijuan një situatë të tillë. Krijuan një situatë të tillë që është turpi më i madh për këta.